Një person ka mbetur i plagosur rënd si pasojë një aksidenti rrugor në aksin Peshkopi i Maqllar. Ngjarja ndodhi pranë kryqëzimit të Maqllarës ku një motor u përplas me pjesën anësore të një makine. Nga goditja mori plagë të shumta drejtuesi i motorit, i cili u transportua me urgjencë drejt spitalit të Peshkopis. Shkak për aksidentin dyshohet se ka qenë shpejtësia tej normave të lejuara, me të cilën po udhëtonte drejtuesi i motorit.